52 dashurmiq, futbolli shqiptar kategori superiore Barazon Vllaznia. Po, Barazon Vllaznia përball një rival vërtet shumë të fortë, kështu që ishin një ndeshje që vetëm pas pak e diskutojmë, ndërkohë shohim tabelën e rezultateve, fillimisht dhe pastaj do çojmë nga afër golat. Vllaznia Partizan 1-1, Tirana Bylis 2-0, Flamurtari Ilaçi 0-1, Turbuni Skënderbeu 1-3, Kuksi Teuta 2-2. Dhe do ndalemi tek komenti i ndeshjes së parë, ajo ndërmjet Turbunit dhe Skënderbeut, duke parë golat, përkasisht ajo e cila përfundoi me rezultatin 1-3. Edhe pse terreni i stadiumit Qemal Safa ishte në kushte të vështira për një ndeshje futbolli, e kanë shumë të lehtë kampionat e Shqipërisë të mposhtin Turbunin, skuadrën në fundit në renditje. Orçarët kanë fituar 3-1 përballë Pukjanëve që e luajnë ndeshjen e tyre të javës në Tiranë për shkak të dëborës në qytetin e tyre. Hamdi Salih mbetet protagonisti pazëvendësueshëm i Skënderbeut dhe Shkodrani sërish ka shënuar një dy golësh këtë javë. Për të tretin ka menduar braziliani Renatinho, ndërkohë që golin e vetëm për Turbunin e shënon Jovanovic në minutën e fundit. Salih ngjitet kështu në kuotën e 18 golave në kampionat, ndërsa Skënderbeu në vendin e parë me 49 pikë. Serons-nous admirables, des géniteurs ou des génies? Dites-nous qui donne les réalisimin e golit fundit. Në terren të rënduar të Qemal Safës është për të theksuar me rrën. Po të vërtetë. Kemi kaluar tek Partizani, barazim që mund t'i kushtoj shumë skuadrës së Demave të Kuq. Kemi duke parë ndërkohë golin e parë është ai Iraçiç, por me një gabim portierit, por Partizani ka të vështirë që ta mbajë këtë fitore deri në fund. Vllaznia insiston, skuadra e Cungut beson dhe minutën e 89 Barazon me autor të golit Dibre. Pra, një barazim i cili është i rëndësishëm për kampionatin, por ndoshta nga ato të vështirët për skuadrën Partizan. Ndërkohë nga ana tjetër Tirana vazhdon marshimin drejt rikuperimit të terrenit të humbur deri më tani. Në këtë javë kanë bërë detyrën në shtëpisë duke mundur 2-0 Bylisin në Selman Stërmasi. Në fillim është Gjergj Muzaka që zhbllokon ndeshjen pasi shndërron në gol një 11 metrash në pjesën e dytë, ndërkohë që në fundin e ndeshjes debutuesi Peçi mposht për herë të dytë Stevi Frashërin në përballjen e parë me ish skuadrën e tij. Ja, eksakt. Jemi duke parë flamurtari Laçi, mbetet skuadra e Laçit, matje e zezë për flamurtarin edhe në këtë fazë si në fillim. Tu jemi duke parë një rast, ndërkohë para se të shënoj është një shtylle skuadrës laçiane, por aksioni i golit është një aksion model nga to që jemi suar të shohim të skuadrë e Laçit, është Petković i cili kalon në avantar skuadrën laçiane, rezultati cili mbetet i tillë deri në fund të ndeshjes. Fitore e madhe pra e Laçit në Vlorë. Ne kemi kaluar në këtë mënyrë në ndeshjen e fundit të javës së 21, Kuksi Teuta. Kuksi nuk arrin të siguroj 3 pikët, as në këtë fundjavë kur ka barazuar 2-2 me Teutën. Shkalla, ose më sakt Silvestër Shkalla, që në minutën e 4 të kalon avantaj skuadrën e Maganit, por brënda pak minutave Emini barazon në 1-1. Në pjesën e dytë Flores shënon golin e avantajit për skuadrën e Duros, por deri në fund është portieri Kolçi që i trafton kuksianët me një gabim që rezultoj fatal për fitore. Ndërkohë përpara se të shohim tabelën e renditjes, në fakt rritje të doja edhe të bëj një përzgjedhje të golit më të bukur të javës. Për ty cili ishte nga këta që pam? Po mua pëlqeu shumë goli i Svetkovic të Laçit. Të Laçit. Në fakt atë kemi përzgjedhur tani herët. Atë kemi. Po. Fakt se e marr vesh, fakt. Ndaj. Më pëlqeu shumë. Ja, teksa e shohim edhe aksion. Sepse u lidh edhe me ndeshjen që Laçi bëri, do të thonë më pëlqeu me formën e rikthyer të këtij lojtari, pra ishin shumë gjëra bashkë, domethënë. Më them drejtën kjo mbasi ishte ndeshja më interesante e javës, domethënë, të paktën në në ai pasimi i fundit që nuk parashoj vështrimin tim. Do të thonë Laçi u rikthye të bëjë një nga ato ndeshjet të cilat e kemi parë të bëjnë në gjatë vitit, them drejtën nuk e kisha parë të luante në këtë nivel. Një skuadër e ngushtë me intensitet, me qarkullim topi shumë të mirë, do të thotë që me atë numrin 9 falës pra, do duke qenë se tani kanë lojtarin që e shitën pra, te Skënderbeu nuk e kanë më. Kanë bërë një mënyrë tjetër loje,
që thënë drejtë më pëlqeu shumë. Pra edhe futet bashkohet me ato katër me 4-5 skuadrat e para dhe mendoj që do i bëj mirë dhe kabinat, sepse nuk do në intereson dhe një skuadrë cila do rinë aty në mes midis të dyve as poshtë as lartë dhe do na prishte punë. Tani është një skuadrë cila mund të synojë për lartë. Shohim një herë edhe tabelën e renditjes. Në vendin e parë është Skënderbeu me 49 pikë, Partizani 45 pikë, Tirana 38, Teuta 34, Kuksi 32, Laçi 28, Vllaznia 19, Flamurtari 17, Bylesi 16, Tërbuni 11. Gzim Skënderbeu shkputet 4 pikë, pavarësisht edhe terreni shumë vështirë, arriti që t'ia dilte me 3 gola. Po, këtë terreni vështirë do të qëndrojmë që kemi edhe futbollistën e Tërbunit, portierin. U theksova nga Manushi dy herë, e pashtë në media, në fush patatesh thuaj, merrte shumë emërtime fyese, por do të thoya këtë që nuk u luajt nesha në Puk për shkak të kushteve të vështira. Dhe vjen luajt në Qemal Safa dhe bëhet fusha jon më e keqe se ajo që lan atje. Nuk shkon të luajt për shkakun Lezhë diku, po Tërbuni me që ka marr rrugën ne t'i japim dhe një dorë të fundit. E sjellim deri në Tiranë Tërbunin, që të bëjë një formalitet, kemi përshtypjen që të mund të luajë në një vend tjetër. Dhe vjen një fush ku fusha dy ditë përpara u lut finalja të rinjve. Bën shumë mirë që lutën të rinjt. Po. Është një moment që duhen mbështetur, morën shumë vëmendje. Edhe u bë mirë, por pse programohen dy nesër brenda dy ditësh në një fush që lodhet shumë shpejt. A e fushi dalin domethënë gjithë zezat kur luhet për 48 orë. Dhe them që kjo është mungesë respekti edhe ndaj Skënderbeut dhe ndaj tribunit. Ndërsa për sa i përket diferencës, do të thoya që është shumë shpejt të nxjerrim konkluzione, ashtu siç thoshte thoshin disa njerëz që Partizani po shkon drejt titullit, nuk do të favorizoja mendimin që kanë ca disa që thonë që tani shkorça u nis, nuk i diet akoma është shpejt. Do të përgjikuar për këtë punë, e vetmi avantazh i Skënderbeut është që nuk është çështje klasifikimi, por çështje koncepti, luan futboll edhe në fushë të keqe. Okej, okay. Qëndrojmë edhe një moment me Kukën, me që pavarësisht se humbje sotme, nuk e di si çfarë mund të shpëtonë Tërbunin, me që jemi në Skënderbeu Tërbuni. Si e shihni ecurinë e mbështetshme skuadrës tuaj për këtë sezon? Që në momentin që jemi, domethënë, vuajm pasojat e organizimit që u bë ekipit fazën e parë. Pavarësisht humbjeve, mendoj që kemi rritje në lojë dhe rezultatet do vinë gjatë javëve. Pra ka një shpresë ndoshta për Tërbunin. Mendon. Fal, mendoj se po. Zoti Kuka, është saktë kjo që dëgjojmë nëpër media që ekipi i Tërbunit ka 7 muaj që nuk paguhet apo është më shumë një skup mediatik? S'ka asgjë për të fshehur, është plotësisht sakt. Është plotësisht sakt. Po. Pra ju luani me një voluntarizëm thjesht për ego sportive apo besoni se duhet luani që në fund të merrni këto para? Ne kur futemi në fush nuk i mendojmë fare as pak paratë. Futemi dhe koncentrohemi te loja, plotësisht. Por nuk keni kontrata ju me këta? E kemi kontratat. Që nuk zbatojnë? Fatkesisht. E dhimbshëm. Ha, dhe futbolit shqiptar, por naturisht me drejt ku kanë thotë kur futbolistët futen në fushën e lojës, mendojmë parë për këtë. Kemi dëgjuar probleme tjera edhe për skuadrat tjera në Shqipëri. Po 7 muaj? 7 muaj do të thashë diçka. Është pak egzageruar. Redi me një lloj koncentrati të stilit tënd, e kemi ezauruar gjëre gjatë, po ka një gjë të re në këtë krahasimin Partizan Skënderbej që bëjmë ne, që na vjen nga kjo javë, apo pak a shumë rinë tek ato që kemi diskutuar deri tani? Për ta mbyllur situatën dhe për ne fakt kemi folur dhe nuk është se ka shumë gjëra ndryshe nga ato që kemi thënë. Domethënë nuk kanë. Skënderbeu ka cilësinë dhe del nga dal po fiton dhe intensitetin, po i kthehen dhe ata lojtarë të rëndësishëm, dhe ishte mbasi ishte momenti në këto javë që Partizani mos të humbë të hapin dhe të qëndronë të atje. Por kampionati tani është i vështirë, Vllaznia është rritur, ka fituar një kompaktësi e cila nuk është dhe i marrë pik vetëm Skënderbeut dhe Partizani, por dhe i marrë pik dhe tjerve. Laçi po është shuë pash një gjendje të mirë. Ekipet që janë po është flamurtari dhe pse humbi, prapë nuk është më flamurtari i fazës të parë. I pra po është e çuditshme, falë Rubi, Jupi që të ndërpresë, për flamurtarin që pa me Partizanin, një flamurtari i cili brënda shpinë vetë, ku me Laçin, jo se Laçi nuk ka merita, po du të them, kjo munges vazhdimësie, u na kryu doja sikur flamurtari ishte rikthyer tashmë dhe pse kjo luhatje? Shumë e vështirë. Dëgjoj, flamurtari dhe me Partizanin është një skuadër sporadike, nuk është një skuadër e cila të jep garanci dhe vazhdimësi që në këto 6 muaj do bëj gjithkohon mirë. Ajo do bëj mirë në ato ndeshje në të cilat do lidhen ato fijet me njëra tjetrën. Shumë e vështirë që ti të presësh nga flamurtari tani në çdo ndeshje me lojtar të ardhur
tani ose me lojtarë të cilët pak e njohin njëri tjetrin ose pak njohin skuadrën ku janë, pak njohin qytetin, pak njohin situatën në cilën skuadrën, se është një gjë që kur lufton për bjetes ka një qëndrim tjetër në momentin kur ti lufton për objektiva të tjera. Pra është çike vështirë të futesh në atë situatë në atë ditë. Megjithatë, unë mendoj që skuadra ka potencialet për të qendruar pak a shumë tani, nuk është se duhet të ndajë, po them nga ajo që nga ato që janë bërë. Pak a shumë janë profilizuar skuadrat, edhe pse luftat do të jetë fortë, do të them, janë profilizuar skuadrat të cilat kanë më shumë mundësi për të ndënjur në superiore dhe skuadrat të cilat i kanë mundësitë më të vogla për të rënë, padashi ti pres asnjë skuadrë ato mundësitë e veta, sepse në fund për të gjithë ato, për ato luftojnë. Pra me pak fjalë do ketë rivalitet dhe nga këto skuadra, të cilat do i bëjnë tumi pik, jo vetëm Flamur, jo vetëm Skënderbeut, Partizanit, por edhe tjerëve. Ilvin, ndërkohë Tirana vazhdon curinë e fitoreve, a mendoni se mund të jetë Tirana skuadra e tretë që mund të prishë rehatin dy skuadrave të Kreut? Shiko, ajo lufta vendit tretë duket e çik kështu si shumë e fuqishme, se është Teuta poshtë, është Kuksi që të luftojnë. Tirana po ngjitet nga dal, është mendoj e curi e mirë, me datë 5 është edhe derbi, presim se si do shkojë situata, me gjitha të shikoj një ngritje dhe shof edhe një, dhe të thëja, këto ndeshin e fundit, Tirana kështë 7 mungesa, dhe mungon të Bakaj, mungon të Muqa, mungonin Vucaj, dhe mungon kështë gogja mungesa në lojtarë formacioni, edhe trajneri faktikisht guxoi me dy lojtarë të ri, me Peqin, që a i bërë një gol, me ndoj shumë të rëndësishëm, dhe Halili një 19 vjeç dhe një 17 vjeç. Që do të thotë që edhe këta të rinjt paka shumë kanë gjetur një formë harmonie, me ndoj me njërë tjetërin, dhe me këta që janë më të mdhesa ata. Dhe po vazhdojmë me fitoret. Bylisi duket në tabel një kundështari letë, po që në të vërtet nuk me ndoj që është daj që letë, sepse luftën bjetesës është e hapur për 4 vëndet e fundit, dhe mendoj që ka marrë një fitore gogjat merituar edhe gogjat pozitive. Ashtë më tepër që mungonin lojtari kryesor. Me gjitha të, po të shikosh ndeshjen, në gjykimin tim, unë nuk jam ekspert futboli, jam një tifoz më tepër, rreth 75 minutat e para, loja ka qenë 0-0. Më bëhet qefi për Gjergjin, për Muzakën, sepse gjatë fazave të veta të rehabilitimit, dhe më një pjesë e kemi bërë në bashkë. Këtë doktori Muzakës në rehabilitim, të themi ka domo, është këthyër gogja mirë, psikologikisht do lojtar që këthet pas një dëmtimi, frika më e madhe që ka është mos të arribëj dëmtimin, pra luan me frikë, por po të shikosh, ka qënë protagonist, dy gola, asis, edhe sot dha një asis, pavarësis nga tereni kesh, nuk arriti të dilte, goli. Penaltia po ashtu, kështu që është këthyre një pikë kyqe dhe po endimoni është dhe shumë skuadrë. Me gjithë të mendoj që do e si pozitivisht. Gea, zëti e tifoz e Tiranës, për nuk e di, arin tjesh diri ke fanatikse, apo se ke marrat dhe tesrë? Jam deri diku dhe fanatikse, duke qënë se bëjtifa për Tiranën, më vjen shumë mirë që arritit kryesoj kundrejt Bylisit. Faktikisht, ajo që kam evidentuar unë, pjesa parë konsistoj në një lojt e kulibruar, ndësa pjesa e dytë, Tirana u dukë më potente dhe kërkuese, dhe risa arritit diferencoj në përmjet golave të Muzakës dhe të Peqit. Faktikisht, më vjen mirë, edhe pse unë e shoh pa tjetër gjithmonë si favoritet pa diskutushme në çdo ndeshje, më vjen mirë që Tirana ka marrë lavdin që i takon, edhe po ngritet. Kjo është diçka shumë pozitive, dhe shpresojmë që të ecim në këto ritme. Asë fanatikse në të shqise, ka marrë lavdin, asë i amorë kësim, lutëm, më bënjë analista një se i takon se nga lagje ku është të safër. Pa. Që lagje? Lagja tek bloku jemi ne, Tirana e Re. Tek bloku e me Dinamo? Jo, është ke zona Tirana e Re ku ka. Po, tani nga kam. Ja me Dinamo, kjo t'je infiltruar aty, se aty jemi gjithë Dinamo. Shumë atë bërë dhe Manush, në dhënë, ka shumë vetë, më dhënë që përgjësim nga bidë, më dhënë që ndryshoj, kur iku Muqa dhe kur erdi Daja. Ka përshtypjen që ekipi nga brënda ka pas problem harmonie, sepse fundja fundit, mbas shumë deshjeve tani, do më dhënë, Tirana vazhdon shikohet me këndvështrim pragmatist, nuk është spektakulare, po kujdeset shumë për marrin e pikve, ka ecur, do më dhënë, për i ka bërë abat, unë mendoj që i ka bërë abat dishtit avasht, dhe kjo ndeshje në fund e gjukon nga mungesa që ka pasur dhe nga pragmatizme e rezultatit, por do të thoja që nuk ishte dhaq e pasur si fitore me Bylisin. Në nga vënë shumë pozitë vështirë balë që Tiranën, dhe
mendoj që edhe terreni i vështirë. Terreni i vështirë. Megjithëse fushëresi duket vështirë. Nuk e di çfarë çalohet këtu, do mund ta diskutoni pak se terreni i fushëre, investimi apo si duket, nuk e di ku çai mungojnë punëve tonë. Ke kullimi si duket? Përbërja struktura fizike e materialit që është atje. Sepse nuk kishte Balkur, kishte kështu. Bie edhe në Gjermani. Bie edhe në Gjermani shi, po nuk bëhet ashtu. Ndoshta s'kan përfunduar përfundimisht, nuk e di se po domethën falë zim të prema. Jo Manush, ajo më që dolëm ke fushat, ajo nuk ishte takon domethën të krahasohet me Qemal Sapën. Do të ishte fushë më e mirë. Po pra, jo, ajo ishte fa balt, fa. Ajo ishte e mirë kështu, jo, po vetëm kështu. Ishte kulluar uji. Pelte uji. Na shikoj domethën çdo goditje topi jo, ngrejë uji. Ai bëte topi në ujë, nuk e bëte. Ajo më bëri përshtypje. Kishte balt. Që futbollistët kishin me balt. Sot nuk shikon më ndeshje që luhen për kryeqytet e Evropës që po pra, duhet të bëhen lojtar me balë, nuk shikon me balë. Shikon shenjat e barit, domethënë, i shihet e barit, po balë nuk shikon. Ka përshtypjen do reflektoj. Dhe me fushën do merresh më shumë seriozisht kur ta kishin humbur pikën me Bylysin. Sepse neve harrojmë kur fitojmë. Jo, Tirana penalizonte ose. Po sigurisht e penalizon Tiranën. Tirana është fitoria e parë që merr Edhe Ilvi, që merr në fushën e saj. Është shumë, domethënë, shumë e rëndësishme, por ama është që bën shumë përshtypje sepse një fushë mori komplimente një muaj përpara. Tash është dorëzuar shumë shpejt. Zim, duat shohim edhe një moment tjetër, ta komentojmë së bashku. Është momentin kur lojtarët i japin dorën njëri tjetrit, shihin portierin, ndërkohë asnjëri prej tyre nuk e takon. Portierin e Bylesit, i cili në fazën e kaluar ka qenë portieri i Tiranës, po teksa u largua, krijoi disa debate në fakt për Tiranën, edhe duke sikur ata gjithë po i mbajnë mëri. E lezova edhe nga se nuk më duk gjest, domethënë që i takon Tiranës. Kam largimi futbollistëve nga një ekip që shkon në ekipe të tjera do të ruaj shumë kujtime. Domthonë nuk e di historisë që kanë brenda në ekip me Frashrin, e sa fajsohet e sa ja ky është portieri. Për ato që ka bërë, por portieri ndërkohë që si quhet ky gjera se s'më kujtohet tani? 3-4 lojtar nuk ja kanë dhënë dorën, një gjithë ekipi. Ka pas një konflikt faktikisht midis lojtarëve edhe konflikti. Por në momentin që është larguar portieri, domethënë ka bërë disa deklarata kundër skuadrës dhe disa lojtarëve aty. Dhe ka lindur një konflikt i brendshëm që me sa duket mëria vazhdon edhe sot. Megjithatë, thuhet që disa lojtarë nuk e ka dhënë dorën për inerci, sepse pak a shumë. Mi pra, po nuk është e hijshme kjo. Nuk është e hijshme, po që profesor, duhet të në vijin të kësaj që that doktori, para dy ditësh dëgjova një intervistë të kapitenit të Tiranës, Karabecit, i cili pyetjes gazetarit u përgjigj, unë nuk e njoh kush është ky Frashëri. Kjo nuk është sjellje qytetare dhe nuk është sjellje prej kapiteni. Ne kemi vënë re edhe këtu edhe jashtë që një lojtar që transferohet nga një ekip në një ekip tjetër, edhe i bie vit luaj ke ish ekipi i tij, del duart roket për sportdashit që e kanë pasur në zemër. Nuk kanë qenë të gjitha përgjegjësitë e Frashërit rezultatet negative që psoi Tirana në vitin e kaluar ose në disa ndeshje. Ai ishi portier i ri. Nëse ai ka bërë një deklaratë pamatur, është gabimi dhe naiviteti i tij, po kjo nuk duhet të korrigjohet me të njëjtën monedh ke lojtar që kanë përvojë në jetë edhe kanë përvojë edhe në fushë. Lidhur me Tiranën do të them diçka që koha provoi atë që Redi tha këtu që Daja do di të organizoj më mirë Tiranën, pa i hequr asgjë kualitetit edhe aftësive të Muçës, por ndonjëherë ajo që quhet dhoma e zhveshjes ka shumë rëndësi për atë që ndodh në fushë. Nuk shkëlqen Tirana, un jam me këtë që thot Gzimi, nuk shkëlqen, por rezultatet janë pozitive. Ja, vetëm kemi Tirana Korça, ndeshje e madhe në Korçë dhe flitet ja, që do pagoj gjobën presidenti ja, 5 milion lekë vjetra që të mbushë stadiumi, zërat e sotme. Java tjetër është një javë shumë delikate, sepse Tirana shkon në Korçë dhe mos harojmë që në fazën e parë është mundur 2-1, por me një rezultat të diskutueshëm, ka pasur një penalti që nuk është dhënë, që u diskutua gjatë, ka bërë një lojë jashtëzakonisht mirë Tirana, por Partizani pret kuksin. Dhe mendoj që kjo javë ndërmjetësohet edhe nga ndeshjet e kupës. Kështu që pritet një aty kemi Skënderbej Vllaznia që do e heq dëmtimin. Jo, lidhur me ndeshjen Partizani Vllaznia do të thoja diçka. Unë jam me atë që thotë Redi që në Shkodër jo vetëm Skënderbeu që mund e Partizani që la pik, po mund të ndodhi edhe me ekipet e tjera që janë nën këtë nivel që mund të mundën në Shkodër. Shkodra nuk është ajo që ishte fazën e parë, do të gjitet.
Por e që në qofë se shikojmë tre ndeshjet e fundit të Korçës dhe tre ndeshjet e fundit të Partizanit, ka një dalim. Korça u mund të Shkodër dhe fitoj dy ndeshjet e tjera. Fitoj me Kuksin, fitoj edhe me Pukën që relativisht në letër njifej si një fitore e mundshme. Partizani ka pas tre ndeshje me ekipe relativisht pak më të forta. Pra, ka pas me Laçin e mundi, bërë një hap falso me Vlorën, po Vlora nuk është Puka, po? Edhe në kontingent që ka, edhe në histori dhe në fanel, dhe barazoj në Shkodër. Agostinelli po tregon që është një trajner që nuk mundet, por një kohësisht një trajner që nuk fiton. Atëherë, çka ka përgatit Marina për Agostinelli? E shojmë. E frymzuar nga Sergio Leone, nga një farë Sergio Leone. E frymzuar nga filmat western. Gzimi si shoku sinematik. I marrë me treta në erë, të shojmë. Pa ka qenë dhe aktor dhe regjisor. Gara për suksesin edhe në futboll është një thesar që të kujton filmat e Wild Westit, Perëndimi të Egër, dhe si në çdo garë është i miri, i keqi dhe i shëmtuari. The good. The bad. The ugly. Një rivalitet i marrë nga titulli i filmit të Sergio Leones, ku Clint Eastwood, Lee Van Cleef dhe Eli Wallace rivalizuan deri në fund për thesarin që në Superligën tonë mbetet kreu, apo mundja kryesuesve të 5 viteve të fundit, Skënderbeut. Ilir Dajën e rendisin shifrat si më i miri treshës që ndje kreun, dhe jo rastisht një trajner mund të marrë 10 fitore nga 15 ndeshje që kur drejton Bardhë Blut, apo 5 për tyre tiket radhazi. 4 kura të pësuar që nga muaj tetor që drejton Tiranën, çka tregon për një balancim lojës së kësaj skuadre, që prej më se 2 vitesh apo më tepër militon në mesin e renditjes, por të mos thonë që përpara 2 vitesh u ndihmua për të mos rënë nga kategoria. Por Bardhë Blut e Dajës tani luajnë futboll dhe kanë marrë një formë tjetër sportive e fizike, që ishte e një niveli jo të mirë trashëguar nga problemet e verës së shkuar. Dhe nëse është përmbysur nga prak krize në një rilindje Tirana, nuk mund të thuhet të njëjta gjë për Partizanin Agostinelit. Kohë në drejtimin e kësaj skuadre dhe me objektivin e përmirësimit të një loje që ishte shumë e mirë dhe rezultative në drejtimin e Starovës, italiani nuk po jep çfarë pritej. Vërtet nga 4 ndeshje ka vetëm një humbje, por po kaq ka edhe fitore, atë të arritur me Laçin e Qemal Stafa, pasi ishte mundur po nga Laçi në kupë dhe po me të do të luajë ndeshjen e kthimit në mesjavë, për të ndarë nëse do të vazhdojë gara në dy fronte dhe në atë të kupës apo vetëm në kampionat. Goli i minutës së fundit në Shkodër i largoi jo pak nga Skënderbeu i pagabueshëm, dhe plotësimi me lojtarë skuadrës së kuqe nuk është se ka ndryshuar dukshëm nga dy fazat e para të lojës, kur disa prej tyre i mungoni Starovës, ndërkohë që rezultatet po, sepse nga 23 ndeshje që drejtoi Starova, numëroi vetëm 3 humbje dhe për kaq nuk bindi sipas drejtuesve. I larguar për një mosbindje nga humbja në Durrës me Teutën, Troizi la vendin deputuesit Durrë. Dhe në një futboll e realitet si yni, asgjë nuk është e lehtë për debutuesit, ndryshe nga shembulli që po japin në Perëndim lojtarët e njohur që vendosin të drejtojnë klube. 4 humbje në 10 ndeshje nuk e ndihmojnë as për të patur një të ardhmë të sigurt Durrën, i cili zhvillon shpesh një lojë pragmatiste të bukur në sulm për të shëmtuar në mbrojtje. Po nga një gafë në prapavinë këtë javë humbi 3 pikët që mund të jepnin më tepër frymarrje. Megjithatë, i miri, i keq apo i shëmtuar, dikush duhet të fitojë dhe për thesarin, ashtu si në filmat e Sergio Leones, duhet luftuar. Këtu dhe kameramanët që nxjerr pistoletat. Ishte se në italisht janë bukur kjo bono brutto cattivo, do të thënë se kur thua shqip pastaj i shëmtuar, nuk e di, do të thënë. Rëndësishme është që si është i shëmtuar, shëmtuar i bukur i keq, po hajde ndaje tani ke trajnerët tan. Ti gjesh emërtimin. Me gjithëria, me bukuria keqane e shëmtuar. Po pra, me gjithatë, Manush një detaj ishte i kapur bukur, ajo që topi që shpërthen me cigaren puro, se puro është elementi superiorës. Zakonisht, që faqet në tribunat tona dhe më dhe në plasë rrugën e puro. Profesor, po. Me gjitha të do të thoja këtë që janë të tre trajnerë të rinjë, edhe italianive që u tjeri për superioren, edhe Daja edhe Duro. Në këtë garë, ka për shtypjen, nuk mund të ndajmë do të cilë është i shëmtuari, do të thoja që uroj që se cilit ja dalim e ekipit fitoj besimin. Pra i shëmtuari është... Dalë pak, dalë. Jo, i shëmtuari është në aspekt... Jo, i shëmtuari fizik. Shëmtia, jo i shëmtuari. E pra, se...
Edhe shëmtuari, jo në aspektin fizik. Jo, po, jo, po, edhe shëmtuari, nuk është dhe loja, është shëmtuara. E mira, e shëmtuara, e keqja. Pra, është një gjë gjetur kështu, nuk është personale. Rim pak e arti. Rim ke arti. Është impersonale. Abra, normal. Sa mos krijohet keq kuptim. Okej. Rritin ndërkohë nuk pam edhe Josën. Si mund ta etiketojmë Josën? Sa burka dal. Josa qëndron vetë tani, është më komodi nga gjithë. Pra, është ajo që të paktën atë që ka bërë në vitet e fundit, sepse trajneri gjithmonë, ftyra e trajnerit është skuadra që paraqitet në fush. Trajnerët marrin vetëm rezultate. Vetëm njerëz që janë aty afër ose që njohin personalisht e që kanë lidhje me ata që ndjekin seancat stërvitore, dhe ata që janë teknik midfield, do të thonë arrin të kuptojnë nëse çfarë trajneri është. Kurse për njerëz të tjerë që ndjekin nga jashtë, por edhe për neve që mbase merrem këtë punë, por që nuk kemi përditë seancat e tyre dhe nuk i njohim nga afër, e vetëm e gjithë shikojmë është ndeshja. Desha të flisja pak për sepse Gzimi bëri një gabim të vogël. Jo, po para se të flasësh ti se me që ka ardhur Bujari, është rikthyer Bujari. Doja pak që Gzimi të mendojë ndërkohë cili është filmi që do i shkonte arbitrave. Mendoa. E mendova unë. Pirati bëhet pap. Dëgjoj. Por ti do flasësh për to tuat. Po ti unë do të bëj analizë të çonte filmin. Surprizë. Jo. Ku ka bëu Gzimi? Tani, jo. Gabim, nuk është gabim. Daja nuk është një trajneri, Daja është trajneri i konfirmuar tashmë në tregë. Ka një eksperiencë shumë të gjatë, ka kaluar të gjithë gavetat e ekipeve të moshave, kombëtare të trive, do të thotë ka disa vjet superior, është trajner kampion, trajner me një metodik pune të përcaktuar mirë, me filozofi loje të tjera, pra është një trajner i konsoliduar, do të thotë është nga trajnerët ekspert tashmë të kampionatit tonë. Jo, është vërtet. Jo. Agustinelli prapë është një trajner me eksperiencën e tij në një kampionat tjetër, në kategoria të tjera etj. Por është një trajner që duhet ta kuptojmë akoma. Them drejtën, nuk mund të them shumë për të, domethënë. Doja të thoya diçka në favor Durrës paktën. Jo se kam shok, mik, domethënë dhe është në një gjeneratë me mua, por lexova edhe këto shtypin ose edhe dëgjova tani edhe nga Albani që thoshin që nuk e ndihmojnë në qenën e tij stol që ose bën një humbje më tepër etj. Dëgjoj kur merr trajnerin në skuadër, ka një strategji të caktuar. Marrja e Durrës në krye të Kuksit, do më thënë që presidenca, drejtues të tje, ishën pak naqë me qëfar reformën të tregu, dhe dojnë të fusë në treg një trajner të ri, cili, si pas tyre, do bënd të mire, tjere, që me eksperiencë, me ndeshje, duke i dhe një mbështetje të gjërë, një mbështetje të gjërë, do arrinë të bëjë ata që ata e kanë projektuar për të bërë Durrën. Tani, të kërkosh një trajner ri, ti thua që do fitosh të ndeshje, do fitosh ndeshjen tjetër, sepse nuk mund të rish më, do në që ke gabuar targetin e asaj që ti do të thëmë ke menduar për këtë trajner, pra. Se në qëse ti do garanci që të fitosh të ndeshje, të fitosh tjetërën, atëre do marrë që një trajner i cili ka 15 vjetë në superiore, 20 vjetë në superiore, të cilët ta vetë kanë dalë nga kjo zjedhje, pra nuk i kanë mbushur më mëndjen, do doje që t'i jepi pak më te përkohë, sepse në fund fundit do gabonin, do hidhin poshtë zjedhjen e tyre. Pra më duket se nuk janë konkordancë me atë që kanë zgjedhur. Desha vetëm bëja një sqarim që mos të keq kuptohet materiali ynë me nota. Jo, më jo. Do të thotë nuk ka të bëjë me këtë, nuk është se penalizojmë njërin në krahasim tjetrit. Nuk keq kuptohet, është nuk keq kuptohet, por edhe kjo ky sqarim merr disi shkak. Kjo që bërt ju është normale çdo javë ke Domenika Sportive. Pra, për çdo trajner jepet një batutë incizive, tepër koncize, që brënda mban realitetin dhe paradoksin. Dhe ne të gjithë jemi aq të emancipuar që të respektojmë punën dhe djersën e këtyre trajnerëve, se ndryshe pse vim ne këtu? Ne nuk vim për të bërë humor. Ne vim për të komunikuar me publikun për një gjë shumë e rëndësishme, me një medium kaq e rëndësishëm siç është sporti. Dhe për të gjithë kemi respekt. Por respekti jon te i kalon një lloj afeksioni emocional edhe shoqëror dhe shkon tek e vërteta për të thënë disa gjëra që ne i gjykojmë ashtu, ata mund të gjykojnë ndryshe. Dikush diku mund të gjykojë në një mënyrë krejt tjetër. Por jemi shumë serioz edhe me veten dhe me ata, nuk kemi asgjë personale. Manush, për ta mbyllur. Pra, për të parë se çfarë do bëj Agostinelli ose çfarë do bëj Durrë, i duhet dhënë koha e Durrë në dispozicion sepse të dy klubet tashmë janë klubet të konsoliduara, domethënë, dhe zgjedhjet që kanë bërë janë zgjedhjet e tyre dhe nuk janë zgjedhje sipërfaqësore, janë zgjedhje të mirëmenduara, pra. Kurse Daja është një garanci. Domethënë, dije se çfarë autoriteti kanë futbollistët shqiptar, dijet e tij, mënyra si punon. Unë shpresoj që të tre
të na çojnë në një gard të mirë deri në fund të kampionatit, sepse unë kam thënë herë tjetër që kemi disa teknikë të duhur që janë ambiente të duhura. Da e vërtet është një Dinamo vit, domethënë, por tani jemi në fitoren e fundit Dinamos fakt. Tani jemi në epokë tjera, tani jemi në epokë tjera. Është, do të thotë, jemi futur edhe ne në një globalizëm në cilin nuk mund të ngelemi më në lokalizma të tillë të tipit, është trajneri i Dinamo Tiranës etj etj. Pra, është Cungut të Vllaznia, është Maganit të Teuta, është Ramadanit të Flamurtari. Kemi një përballë ku Nica ke Laçi. Kemi mirë. Kemi një përballë një teknikë. Ka pëlqyer ajo ideja që është Dinamo Vit. Sepse vetë Tirana kishte konceptin që një brenda familjes do ta rrëshëronte. E nuk vuajti me atë psikologji me ta një profesionalizëm. Deri ke mund të fundit dhe vjen Daja, domethënë që nëse ka atë epitetin Dinamo Vit, them që është njeriu harmonist, njeriu që i bashkoi bashk. I dinim si emra ndjetër. Dinamo Vit është mundi, Dinamo Vit është nder tani se për... Jo, po edhe po se Dinamo Vit, po se Dinamo Vit ka një lidhje logjike me atë që ka ndodhur. Sepse Dinamo përçonte harmoninë në fund. Nuk diskutohet. Domethënë një nga cilësitë më të para, më të dukshme që kishte, kishte harmoninë. Mirë, tani këto momente përpara se të kalojmë tek Moviola, do të shohim dy momente interesante nga kampionati ynë. Ku ka do të shohim së bashku. Do të shohim një moment ku për pak sa nuk gaboi portieri i Flamurtarit. Shiheni? I kaloi Tomi po e kapi më në fund. E kërkoj dhe ndjesë në fund. Ku ka si duket? Mendoj që ishte një, u kapi pak përgatitur. Thjesht, u kapi pak përgatitur dhe Shpëtoj shumë mirë. Kjo fusha është e mirë, kjo fusha. Meqense është dhe portieri i tribunit u të pak në këtë javë u evidentua një problem i cili është gati alarmant i problemi i portierëve në Super League. Jo Super League, por në gjitha kategoritë, në gjithë futbollin tonë, pra futbollin shqiptar. Ka një problem i cili është vetëm në fillimin e tij. Do plasi akoma më keq. Sepse është një pozicion i cili nuk mban. Nuk mban Firo, nuk gjysma e ekipit thotë Klodi. Sepse mbrapa ti është Rrieta. Ne vërtet kemi probleme në futbollin ton, probleme teknike, probleme taktike, probleme fizike te të gjithë lojtarët në të gjitha repartet. Do të thonë nuk janë përjashtuar të tjerët, por problemi i portierit është më i dukshëm se ç'duhet. Unë nuk mendoj që në vitet e kaluara në Super League kemi qenë në një nivel më të dobët portierësh se sa sot. Dhe më duket sigurisht situata po agravohet. Janë të gjithë ekipet e trive që janë pa trajner portierësh. Do të thonë është një treg i cili në më kujton një fenë të madhe, është kampanë alarmi shumë e madhe sepse pa dashur të rëndoj mbi individë, domethënë. Po të shikosh golat, janë gabime të cilat nuk e shikon më tashmë në futbollin profesionist, sepse futbolli jonë është pak specifik, është futboll defensiv, është futboll me pak raste, është futboll i dominuar nga frika, unë kam thënë edhe herë tjetër, në cilën gjërat vendosen me pak gjuajtje në port, me pak raste, me pak me detaje të vogla, dhe kur bën gjitha të punë, po themi ose siç u vendos ndeshjen e Kuksit apo edhe goli i Vllaznisë. Ja, edhe golin e Kuksit, ne që kemi, ta shohim golin e Kuksit dhe po edhe goli i Vllaznisë, Edhe goli Partizani Shkodër. Po pra, edhe goli që psoi Vllaznia, ishte një rast i jashtëm. Kjo është nuk është problemi i këtyre portierëve. Ky është problemi i sistemit. Është një problem i madh i sistemit. Nuk është problemi i njërit. Javën tjetër do gabojnë dy tjerë. Mbas dy javësh do gabojnë 2-3 tjerë, ti jeni i sigurt për këtë. Është një problem i komplet shkollës të trajnimit portierëve. Tronditemi çik dhe në vijim të kësaj që tha Redi. Ancelotti është një nga trajnerët më të mirë sot në qarkullim dhe fakti e tregoi që në mes të kontratës me që do të largohet Guardiola, ai do të marrë Bayern në Munich dhe mbyll një cikël goxha të mirë, se të vish nga Milani të shkosh me Chelsea, të vish atyre etj. Ngado që shkon në stafin e vet, ai merr përgatitjen atletik dhe përgatitjen e trajnerit. Dhe cili është ky? Të portierit, më fal. Është William Vecchi. William Vecchi është portieri i Milanit në vitin 69. Më dhe një ekspert. Dhe ka shumë rëndësi kush i stërvit portierit, sepse gabimi një mesfushori ka mbrapa një mbrojtës. Gabimi një sulmusi ka mbrapa një mbrojtës. Gabimi portierit është vetëm Rrieta mbrapa. Qartë. Kush i stërvit këta? Pra,
Leti vi vici ka larmit ku ka. Nuk është problemi. Me portire do mere vici. Nuk është problemi kush i servit në ekip parë. Problemi që këta arin dhe në moshën 18-19 veçare pa trajner portierës. Që ata servitën me skuadrat pa pasur një profesionistit merë në njërë dedikuar me ata. Kjo është problemi. Dedikuar ne kemi pas portierës shumë të mirë. Shkoje ke Dinamo Ajote, lute Jani Rama, lute Meçko, Luarasi e tjera. Shkoje ke Partizani, kishe Jani Kaci e bashkim Muedini. Kuka ke pasur trener ti për gjatë karierës të ndektu në Shqipëri? Më kam filluar, i pari ka qenë Astrid Nabani, tek ekipi pari Tiranës. A i ka qenë të më thënë, Chris, se kemi një shkollë të mirë portierës, puna është që... Mendoj që... Gabimi i ekipeve shqiptare në përgjithësi është që me ekipet e moshave nuk ka përgatitje sportive. Pra duhet i kthehemi kësaj tradite. Çka kemi se kemi Bujar? Ata një bisedë para disa ditësh me një trajner të kosovar të këtyre ekipeve që shërbiten në Kavajë dhe në Durrës. Edhe i thash cili është ndryshimi në thelb midis futbollistëve kosovar dhe futbollistëve shqiptar. Po dal brenda temës së portierit. Dhe tha që këtë trajnerët shqiptar tham përgjithësi tha e prangosin futbollistin, i kërkojnë një detyrë shumë fikse, dhe nuk i lejnë liri dhe dimension për rolin që ka. Dërsa Keneta futbolist është me i lirë. Si e gjukon? Teknikisht, ka e bazë në vërtet? Nuk është se... Nuk kemi kaq fiksa, kaq shablon. Edhisisht, është problemi që situata është kaq kaotike, në sidomos futbol në moshave, sa që nuk jep do të një vlerësim, ne nuk kemi një linjë përsaktuar, neve në këtë moment nuk mund të thuash qëfar bëhë dhe qëfar nuk bëhë. është tem që do shumë, do një analizë, nuk kemi kohë. Jo, po do të jepja vetëm një këshillë rejtit. A i krasim mund bëhë, kur këtë dy gjërat e definuar a mirë. Këshillë, do mërë. U mendoj që dhe ata janë komplet të pa definuar, neve keqem kejtë, do më thënë, në këtë dërgjë. Këshillë e pavit për ka luke e më vjolla. Nuk mund të bëhë. Do të sugjeroj rejtit me autoritetit që kanë federat, të thritet në një kohë nominale një konferencë ndërkomtare ose komtare, si doni, se si duhet ndërtuar strategjia tek moshat. Kaq. Ujar pregja me Moviola. Po kemi disa raste në fakt që kemi përzgjedhur për të diskutuar së bashku. Do të fillojmë me një takim të penaltin e dhënë në favor Tiranës. Ky është 11 metra që i dhënë në këtë ndeshje. Është një prekje topit me dorë nga mbrojtësi i Bylisit. Në pamjet parë duket që lojtari i Bylisit ka tentuar të kapë topit me këmbë, por një mos koordinimi ti ka bërë që topit preki dorën dhe duke qenë se vjen nga një distancë e largët, duhet që të dënohesh pra me penalti. Po spati kundërshtime në studio, ne hecim shpejt. Arbitri ka vepruar drejt pa që ka dhënë shikojmë, pra duke qartë që topi është devijuar nga dora e mbrojtësit të Bylisit. Ky është ky momenti, do të kalojmë në takimin flamurtari Laçi, kemi dy raste, është ky momenti parë kur është dhënë faul dhe kartoni verdh, që është një rast kur mund themi në limitet verdhën me të kuqen, sepse është penguar me qëllim, në momenti që duhet ndarë është që ka goditur me bryl apo me para krahu. Duhet kartoni kuq, Bujar? Ky është momenti që unë mendoj që ka goditur me para krahu dhe jo me bryl, mendoj unë. Do më thonë, është në limitet e të verdhë. Aty mund dalë dhe kartoni kuq edhe dhe ishte normale. Mund jetë dhe i kuq, pa dhe i verdhë, sepse nuk ka goditur me bryl. Jema jo, do është duke të ndërhyrje të futbol, ma tani, kape, njëri jo e kap këtul mes edhe mërë të verdhën. Duhet ty është, duhet futbolist për karjerën e kolegut vetë, nuk do ndërhyrje është. Po që lidhe ka jo i rame bryl dhe rame këtë? Pa dhe në gjestë atje? Që lidhe ka pëse, Naturisht. Po këtë ti se pranon nuk është fajit. Unë për të themë që është regulore. Ti zdo të pranon është puna jote. Unë e regulore e përcakton. Kur është goditje me bryl, që mund të dëmtoj dhe mundet të shkaktoj dëm lojtarit, atëherë jepet me njëherë kartoni kuq. Me gjithatë, edhe në këtë rast është një ndërhyrje e rrezikshme, por nuk ka goditur me bryl, ka goditur me para krah. Dhe është më lehtë pra se është në limitet për ta ndarë të kuqen me të verë. Domethënë, edhe nëse do të kuqen me të verë, ti se ndan dot. Unë mendoj që veprimin ecim drejt. Vazdojmë përsëri në këtë ndeshje, do të shikojmë një ndërhyrje që është ndërhyrje e rrezikshme. Do të shohim që lojtari i Laçit kanë ndërhyrë me taka, kanë ngritur këmbën lart dhe këtu është rast që duhet të dënohet me karton e kuq. Tani ky arbitri, do të thuash emrin dhe mbiemrin e këtij arbitri, se ky mund të shkojë prokurorinë. Nuk është, domethënë,
për topin, por ka godit direkt me taka këmbën e lojtarit. Kush është gjyqtari kryesor të UBR? Sokoli. Sokol kush? Olsi Sokoli. Olsi Sokoli. Shumë gabim. Ky rast pra duhet. Kjo ishte tmerr. Ka vazhduar loja. Duhet dënuar me karton. As faull, shive, ka lënë komplet për të kuqe. Ju si duket se ata gjyqtarët ke fusha zezë. Kjo është shumë. Vazhdo loja. Shif, vazhdo thot. Hajde, nuk zgjidhim dot. Do të shikojmë fusha re prapë me balt janë bërë lojtarë. Do të shikojmë. Kalojmë te Teuta. Në këtë rast në takimin Kuksi Teuta, është ky momenti kur është pretenduar për preket topin me dorë nga ekipi i Teutës, është një moment që duket sikur momentin e parë lojtari që ndodhi përpara Nika ka zgjatur dorën për të prekur me topin, por topi nuk ka prekur Nikën dhe ka shkuar tek lojtari i dytë që ndodhi më mbrapa, por që ai lojtar është me shpinë dhe nuk ka bërë një lëvizje për ta prekur topin me dorë. Ky është mendimi im dhe shikojmë edhe një herë, shikojmë distanca, pastaj është shumë e afërt, pra ne kemi dhënë ato kriteret kur duhet dënohet për të prekur topin me dorë. Është penalti apo jo me kisë smorëve? Mendoj që nuk është penalti. Mendoj që nuk është penalti. Sepse nuk ka prekur lojtari parë. Do të shkojmë në këtë ndeshje përse kemi një moment tjetër kur ka anullim të golit për ekipin e Kuksit. Unë mendoj që ka vepruar drejt sepse ka dhënë faull më përpara, i ka rënë bilbilit arbitri në këtë moment, kur shikojmë që Shameti, lojtari i Kuksit, ka shtyrë me dorë nga mrapa lojtarin e Teutës. Mendoj që veprimi që ka bërë arbitri është i drejt, për të shkuar në një moment tjetër përsëri në këtë ndeshje. Në minutën e 42 kemi të bëjmë me një rast përsëri të diskutueshëm për 11 metrash për ekipin e Teutës. Do të shohim këtë rast kur sulmuesi i Teutës është penguar, mendoj unë, brenda zonës. Shikojmë pra që mbrojtësi tenton të kap topin, por me shikohet nga pamjet nuk ka arritur të prek topin dhe ka ndërhyrë ndaj sulmuesit dhe mendoj që është 11 metrash dhe kartoni i kuq për mbrojtësin e Kuksit. Bujar, të falenderoj punë dhe javë të mbarë, urojmë që të vijë javës tjetër me sukseset të shumta. Gea, ti e di që kemi rubrikë pa parë. Foto për Shën Valentinin. Duket se edhe tjetër. Okej, jo. Do të shihim pjesën e tretë, ndërkohë edhe për të parë më nga afër kampionatin anglez, si dhe shumë gola dhe gafa.